45 deri në 50 është numri i pacientëve të vegjël që paraqiten çdo ditë për të marrë ndihmë mjekësore në urgjencën pediatrike të Spitalit Rajonal të Lezhës, si pasojë e temperaturave të larta të korrikut të sezon turistik. Infeksionet virale, temperaturë lartë dhe alergjitë që krijohen nga deti janë disa nga arsyet dhe shqetësimet që paraqesin, thot mjeku pediatër Mark Marku, sipas të cilit numri i të sëmurëve pritet të arrijë pikun në fund të korrikut. Kemi një rritje të smursmërisë të moshës fëminore, po të krahasojmë me muajin qershor, ku për 24 orë në urgjencën pediatrike ishin rreth 30 fëmijë, aktualisht numri i tyre ka shkuar 45 deri në 50 fëmijë për 24 orë që vinë në urgjencë. Duhet ta pranojmë që ende nuk ka arritur pikun dhe mendojmë që piku do të jetë nga fundi i korrikut dhe deri në mesin e gushtit. Mjeku i bën apel prindërve të bëjnë kujdes gjatë kësaj periudhe, duke mos i ekspozuar për një kohë të gjatë fëmijët e vegjël në diell dhe në çdo rast të nevojshëm të kërkojnë ndihmën e mjekut specialist. Prindërit në raport duhet të kenë parasysh në fëmijët e vegjël do të shkojnë maksimumi deri në orën 10:30 ose mas orës 5:30-6. Së dyti, fëmijët nuk do të rrinë në diell parasysh sepse dielli i dehidron dhe duke dehidruar ata fillojnë temperaturat dhe smunjët. Së treti, çdo fëmijë i smurë, i cili ka probleme, qoftë infeksioni viral, qoftë diella, qoftë temperaturë, nuk duhet jo vetëm shkojnë në plazh, po duhet kërkojë si zban ndihmën e mjeku specialist. Për disa muajsh urgjenca pediatrike e Lezhës mbulohet me mjek pediatër për gjatë 24 orëve, duke ju përgjigjur jo vetëm qytetit të Lezhës, por edhe të gjithë prefekturës.